sikur çka ndodhi tash, do thot Prishtinë. A e çelën këtë katedralën e madhe do thot Prishtinë. Çka e shemën shkollën, ha? Çi këta kupton ato shqiptarë çka ja mëshin vetin patriota e sen, kupton shkollë, shkuën e shemën shkollën për më ndrej çka? Më ndrej do thot në katedrale. Edhe kur e çelën katedralën, një 70% u mosh me ka me musliman. Jo me krishter, po u mosh do thot me musliman, çka i kanë emrat edhe mbi emrat e muslimanëve për me shku, me ja bë për hajër, dhe me këtë që kanë çelë ato katedralën edhe do thot me u gëzuar me ato gëzimet e tinëve të cilat do thot ato i kanë me të cilat gëzime do thot e hidhrojnë Allahun edhe e hidhrojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se Allahu kurkun nuk ka thonë se Isa do thot është Zot, edhe pse nana e tina do thot është shpirti i shenjtë edhe kështu me radhë.